Atë, lidhur me rekomandimin 15, dhe që ka të bëj me procesin e miratimit hartës re gjyqësore, me informacionet që kam, këshilli i lartë i prokurorisë në një mbledhje, kam përshtypën në një mbledhje në shkuar, ka dhënë opinionin e vetë. Rekomandimi ju në është sepse kur i kemi paraqitur të pranë jush, datojnë pra para momentit kur këshilli i lartë i prokurorisë të jepte opinionin e vetë. Në fakt, unë bje dhe kort, më thënë, me një loj përmirësimi që juve thatë, jo vetëm me procesin e miratimit, por edhe të zbatimit, por sigurisht duke ruajtur të pa cënuar atë që është kushti, po themon, garantimi të drejtave dhe lirive kushtetuese të qytetarëve. Kur flasim për punën e hartës gjyqësore, sigurisht situatën aktuale po thuaj se gjithë sistemi gjyqësor është në kolaps. Mungesa e avokatëve, që është një prej tre elementëve, domethënë që do duhet të jenë të pranishëm në një proces gjyqësor të rregullt. Besoj që është në ndjeshëm tek proceset penale. Palën një janë proceset civile, por në proceset penale, figura e avokatit është figurë e domosdoshme. Dhe çështja bëhet gjithmonë edhe më delikate, sa ko që prezenca e avokatëve, pra mbrojtësit, është akoma dhe më e domosdoshme në fazat e ndërhyrjes gjykatës në hetimet paraprake. Do të them, në çështjen e masave të sigurisë. Dhe përsa ko çështjet e masave të sigurisë janë të tilla që janë dhe me afat, për shkakun se avokatët të marrin pjesë, mund të ndodhë që të pandehurit të dalin nga burgu për këtë shkak, unë besoj që do duhet të jetë një alarm i madh mbi të gjitha për Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Për prokurorin po e po, por ne e dim që prokuroria është tillë që prokurorët janë tillë që zbatojnë ligjin. Organi qeverisës i prokurorisë, që është Këshilli i Lartë i Prokurorisë, kanë përshtypjen që nuk e ka vënë ujin në zjarr as pak. Ndërkohë që mund të shpërthej një situatë pa këndshme për askënd. Saç media thot dhe informon, në një pjesë të dhomave të avokatisë në rrethe, pjesa avokatëve nuk janë duke marrë pjesë. Nuk janë duke marrë pjesë duke bërë të mundur në këtë mënyrë që për çështjet e masave të sigurisë të mos jenë pjesëmarrës, e duke mos jenë pjesëmarrës, procesi në atë rast është i tillë që edhe nuk zhvillohet, nëse zhvillohet është në shkelje ligjore, dhe kjo është t'i japësh një derë të madhe potencialit kriminal që të dalë nga burgjet. Është e detyrueshme, është ulurice, që Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ai më shumë se sa Këshilli i Lartë gjyqësor, të jetë prezent në këtë proces. E di që ata kanë dhënë opinionin e tyre, nuk di të them se sa e kanë vlerësuar situatën, që vazhdon ende sot, por se në këtë rekomandim, duke e riformuluar, si që dhe juve thatë, do duhet t'ja vendosin theksin më shpesh dhe më shumë. Kjo